ndoshta nuk e keni vrejtur ende, mirë po, fytyrën time e kam bërë gjysmën e fytyrës me tjera produkte dhe gjysmën e fytyrës me produkte kompletisht tjera. Pra, kemi bërë një krasim mes produkteve më pak të kushtueshme dhe produkteve më të kushtueshme dhe ky ka qenë rezultati. Pra, po duken thujse identike, po besoj kështu duken edhe tek ju në kamerë, po pa humbur kohë, po e nisim këtë tutorial dhe mundeni me pa në detajet se cilat janë ato produkte dhe mundoheni ta gjeni dallimin se cila anë e fytyrës time i ka produktet më të kushtueshme. E shiqojmë tani. Po e fillojmë së pari me fondatin. Do e përdorim këtë prej Maybelline, është nuanca 220. Këto produktet që janë më pak të kushtueshme, do i vendosi në anën time të majt, kurse në anën e djathtë do i përdori produktet që janë me çmime pak më të larta. E miksojmë kështu fillimisht në dorë dhe pastaj e aplikojmë direkt në fytyrë. Nuk kam e qenë fare letë me arritë me bogrimin kështu gjysëm, po mundohem që t'ju japim kështu një ide se ti testojmë sa më mirë këto produktet krahas njëra tjetrës. Këtë anë po e përhapje me brush fondatinën. Kjo është një brush prej Chic Glam. Kurse në anën e djathtë po e përdori fondatinën prej Huda Beauty-t Easy Blur. Kjo është nuanca latte 300N. Jo mundu pak a shumë i përshtatë si nuanca, që dalimi mos me qenë edhe shumë i dukshëm. Në pamje të parë, po e preferoj pak më shumë këtë anën me fondatinën e Huda Beauty-t, veç se e ka një formullë shumë interesante dhe bën lëkurën më dokë shumë naturale, krahas faktit që i jepë mjaftu e shumë mbulueshmëri. Edhe kjo anë të cilën e kemi bo me Maybelline, krahasohet goxha ngjajshëm, ka pak më shumë shkëlqim si produkt dhe nuk i largon pamjen e poreve aq shumë sa e largon produkti i Huda Beauty-t. Pra, nëse jeni duke kërku një fondatin e cila ka çmimin më ekonomik se sa kjo prej Huda Beauty-t, mirë po rezultati në fytyrë është goxha i ngjashëm, atëherë këto dyja janë një dupë, do thoja, për njëra tjetrën edhe fakti që fondatina e Maybelline ka një çmim shumë të vëlletshëm edhe mundeni me gjetë edhe në Kosovë, mundet me qenë një iniciativë shumë e mirë që ta merrni këtë produkt. Po vazhdojmë me produktin e radhës, tani është koha që të përdorim bronzer, po e fillojmë me bronzerin më pak të kushtueshëm, kjo është prej NAM Cosmetics, nuanca është 03 Warm Coffee, është një nuancë ngjyrë kafe, pak më e ftohtë do thoja, mirë po ka një formulë shumë unike dhe shumë të mirë, po e vendosim në këtë pjesë të fytyrës, kryesisht e fokusojmë tek mollzat edhe pak tek kjo pjesa e ballit, mos e harojmë këtë anën e hundës. Po mundohna gjithmonë mi bo sa ma simetrike këto dy anë të fytyrës. Kurse në pjesën time të djathtë, ku i kam produktet pak më të kushtueshme, do e përdorim këtë bronzerin prej Rare Beauty-t. Kjo është nuanca Happy Soul, e preferoj shumë si produkt edhe si nuancë, se ka një ngjyrë goxha të ngrohtë. Përhapet shumë lehtë në fytyrë dhe ka një pamje goxha naturale.
Mirë po është pak më e ngrohtë si nuancë në krasim me këtë produktin e NAM Cosmetics, ndoshta po shihet edhe në kamerë që kjo anë ka një nuancë pak më të ftohtë, kurse kjo anon më shumë nga e ngrohta. Mirë po, kur të përhapet produkti, po ma mërmendje që kanë me ngjasu shumë këto dy produkte me njëra tjetrën. Po e përhapi fillimisht këtë produktin prej NAM Cosmetics. Me një brush, mund ta përhap një produktin edhe me sfungjer, mirë po kur vije puna tek kontura dhe tek bronzeri, gjithmonë preferoj me përdor një brush, se mendoj që ta jap mundësi me qenë pak ma precize në përhapje të produktit.